А в Доме Граке? Цвет. Сташ. Дач шкодес. Дача ти пасоти тон, дача ти голфи тан. Че голфи тан? Хинма, да? Да. А ден? О. Ден. Че таш? Чека кошница? Чека арс? Че русна арс? Чека... Че мендру швициош? Точни да, че? Гози, кво с гози? Пред пред ме спрекате, чека гози? Чекио, аш гози? Че е кошни? Гози, че чекио? Йо, че е ква цил, про мен прех, про мен друг... Чекио? Че е гози? Чекио гози, е? По, а ти ме гро кер? По. Чуш, дели аш, тец гро и кер нгетоа ме му баш. Ец, по шкоим нгетоа по любим по гром кере. Хаде, хаде се скоке по кер кто пред. Е, ки ри, е. Прошек дети дема, мир сарат, не видо, е ки ни поја да вет Хамза нук дити ме гро кер. Не е троле, што ќе на ГТО ден бе брокер, да нам е важду ме горе, ме крејт во мас спори, сад да нам у њуфту, мас зди со вједве, јом ту хипер порен херен ГТО чрмани карактерин, пара да нам јом хи вешен ГТО е ком дула дуе, да јом хи пара вити три веш, е веш акет карактера, да аз ком дуи та скуржо, Гетон, тетер як и намор канит, кани як ерт гафит, гафит ма кајат му, че ме пардор кани хара. Секрето шку кјо пун синджир, синджир. Еве, јом кту ме Хамзен, Хамза полюм ме тесатуру, не кур, ние теме ском лют ме тесатуру, кет ГТО, што че еве ме контролер, и ком хару, крейт, пула, цюшен кон, поташ, поваждојм, пошпресојм, се и ком дојд до гаражат мира, мешку дерја ке, ми кшир ча ком, повеќ ме дит, че тум докато шпиеме. Докато ќе кео. Нук дија зве, ком шпиет на тоа на он, не бля шхити е вогел што, ка е јам за? То шку те ни кер што, с дија счвора. Олерге ти. Куку че соском грои. Пред, бој ти шкај што, кушо таш. Виш, бој ти шкај што се тингса, ме нол музикен, е мир. Еком нол музикен, се мос пеон фар копирајти. Се кај по бим ти, кај е? Аха, па не е. Пошо, пошо. А ти шке бај се пошко на ел, некам ќе тоа, чак исташ. Киска ми кој напја. Хај шка е подале, пред сон еком харуќу, ждут ме шкукту ме, Uuuu, kjo banesa u kon këtu për misione për ta blek këta blindin e për ta shtiq su më doket. Jo, mora ti në qëtë, jo, s'ki, ha, s'ki blin, këm kësyrë me, sen s'ki qëtë. Pse, i ki qëtë jetër ka? Jo, mora po, kër kom i qëtë njerë me një fatin në këta, ta shalë të parojnë që farë është, sen s'ke pasë aty. Qërë e blindi? E qështë të në su kon, farë fatë. Shhh, mësër pa lirë pash, Këtu puna misionit në banë ku koni farë gliqi, po nuk e kanë dresh kur gëtoja. E kanë dit, po se kanë dresh kur. E, ofis, gara, e sa gara... Po krejt i ki, po një katë, dy katë, ti tashin ku dush. A që ke ma, vja e qërë? Po, ku e shku, që tu se edhe une që ty kom. Që tu, a ke? E, po së përshirë shti nua. Se jem shpinë është. Po duesh me dalë aty mranda, prejt, nështë asaj e ki filmin. Jo, në të shatë ty, qyre. Prejt njërë, prejt co, filmin. Prejt. Qa, qa, mranda, qa, kjo? A Lamborghini që kjo, po? Kjo si Lamborghini ku ka. Prejt njëshë, janë po që është për njërë të da. Qa është vi unë me kjerë? Sen, që të s'kon? Që se shi? Nështë dizin të ardhë në... Ule këm haru djema edhe qëfar kjereve këm. Me gjithë se kjo video është sine. Veç dëna me qyrë pak që akom, dëna me vazhdu edhe me gara. Se këtu jëm garat nga do te për interesante. Edhe na i kem haru moti këto gara. Qëka porë? Po s'ki? Hatë 150 milion që shkëm. Nuk jam këto pare këtuja. Qinë njerë i kënë? Po. Ode?
ku më kam krije, ku sa mire, loja u bo 2-3 letin, po për me pasi ka shumë detaje, asë një lojt s'ka si këto, nuk ka, nuk ekziston hiq. Du me thonë 2-3 letin, loja edhe mi pasi shtu detaje, mu kon grafika, ma e mirë, qërmi kjerë e tej. Këtë ko maru, qërma këtë motorin fyturus, motori tjetër, aaa, kjeri, që më peqen shumë, që kjo zëntar në te dhejta, që shumë. Te dhejta, qëre, poshtë ko më hala. E dina, në po këshiri nëllë, që kom një janë. Nëllë që pas në kurgjo, po do të mbushi me kjere, se moti s'kena ble kjere, moti s'kena bo edit kjere qenë, dikusho kam së... Ku ajo loja me këto motora u konë shumë interesanta? E dhe lja, shpe, ha, vola, shumë këtë mire, e që të këllën kësë këtë masë në gullit. Djema, ndikoni, une kom shumë motora qëtu se edhe vetë 2004 dhe në ku pas motorin. Qështu, diqka të madhë. Për marim këta në gjyra që është. Në në qështu pëtën? Në në qështu më recet e të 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 të? A më është më hyrë qështu, ja? Në më është të. Që që? Pa, e së vërën pak më bërë? Më e bërë se pëtë më gjujta? Mama Tori! Mirë që qëtë pëtën? Mama Tori! E, ma, s'ka me Tori! Ja, jo, s'me Tori as kërgjohë, vesh me bosa. Qysh? Ma! O! O, qka pa! E kjo shë tek njeri që ka... Eee! O! O! What? Po më haru, frej. A, pa da filot. Prej që motorin u pare, po dal. I shkelma. Ku jet ashti, do me gjyët me bosa. I u pare. Skoda. Nej. Ha, dade. Pa e së me bosa, ka e? Me bosa? Me bosa? E? E kjo ardë? A të vrejt bosa e jo? Baro. O, e u i bosa! Ah, së ka të ka? E jo, së pak kjo! Me basko me të mytë, ku po ikë? A, hajni, ej, tja, po do me hilë kërë, me mshkel mua, haj, kuhu. Unë të lidzoj ty, se ti trunin që ka që ki, sa arë. Ej, motorin. Ku jetash? Poshta? Qa të ullim poshta dhe ka të marë. Ka e? Zdi ja hon me qëtë motor, që është zëzbër? Ma shtë hon. Ma, më zgapo me mbra, më zgapo me mbra, më zgapo me mbra! Dëvdëv, sën. Sëv? E, tërët, asë në fjeri, në? Po je, që shke me po zumë. Po dhe, ha. A je mërë? Ha. Po më shkeri kjeri! Në atësu! Në alo, vlo! O, policia! Ku je? E, mërë e dojnë! Me mausje, ma shpejt me mausje, që ta? Me dhe me kjeri në tenë! O! Atë në s'ka pojmë, dhe i masinë e për... Kishë gëzjarë, edhe këne me raketë e mëllë. Hëtë si ndi, vishë të më razin të në në. Hëndë. Mosë më shkerë. Jo. Ajo, a vë në policia? Ej. A. Grana ka doje se përshetë. O, që të pas ka pusë dikush. Po, di. A o pëse i kili vetë ma të kuqë. Ku me ditë kushë ka pusë. E pëse që kjo? Që shumë kjeri palinë, jo. Ka kom kjeri në tenë. Ka kom kjerin tëmë, ma ka prishë ej. Ma e të marrën kjerë, e të marrën kjerë. Së mundëm, policia. Po e të marrën randa? Së mundësh. Po, që së mundësh. Po më të mje. Ski punti me policë. Së mundësh, dhe i sas heke. Kështu që...
I'm guessing you don't want a back rub. How can I? Okay, so you're in serious. Okay, okay. Need my help. Ah, desti me bro, Ika. Eh, kukuni, Ika policist. What? Should more peace in time. On an organization. Më të më një bërë. Që më ofisin temë, pare këtu. Qëtu kena diçka ekstra. Qëtu o kun. Oj, o, o, që pumpe, kom që dhe. Qa që kom që s'pas në qëtu e... Ej! Edhe në zemër plumin të kanë njepë edhe zdikej. Qëvar plumin? Policia ma kanë njepë zemër plumin. E ka kom kjerë në makje prysh ty. Ty i kishit pare. A dhe ka me të një zek me të buni qërë, hec? Hec e shpja jam, pa, ka je. Ku e ti? Për të povi për të marrë dhe për shkën të shpjeru. Që të s'ki kur zhoa? S'kom, bëllë, këtë pari i ti. Ka s'menu? Për mas, për mas. Bret, bret. Maske. Kishë? Një të bërë një veç. Kumë dur për para kjo. O, veç e më djani mire, të kisha vratë, tashtë kisha vratë dhe si tashtë. Kjo. Që të pikim? A kom fitë, që gojkim? Qështë me po ato? Përse përsema me vë. Ato ka u fitë një të na? Mosë më shtype të shirë këtër ka. Mo, mo. A, s'po me tro? Mëte. Pse bro, vla, je që shtu njeri pa lidhje, pse lykë me tjerë grushtat ftyrës, veç të dhe me vrati pa na. Që shka kombi? O, për një, ali, ku ka pare, men, da nejme. Da nejme se ka pare. Mi tiri! Mi tiri, babadima. Ue, që me tjetë? Ikni u njëve vitë. Ma e policia të dobe për masë. Shpej, kur po e të janë të... E, o të dohej, shpej këtim në shpitame. Në shpiton dhe mi, ja? Shpej këtim në shpitame. Ta shvarë të kujki shpin, ta shtivne. Që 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 pëdala? O, që... Që të e ki? Që të e ki? O, shpej të dujnë mi, ja, o lehim dhe vdohë në policis. Të e gjatë të. Bomasilje. Tiri kjerë dhej! Qa pas ka kë këtu? Qa kë? Qërë kë motori fliturus? Nëse do një me bo në i video në Anza me kësi motorat fliturus e këshë i marë? Me të jetë s'pa të rëmë një kombi po gjymë në po qytetë piqa, që qytetë madhen? Ti graj dhe në gjuj? Jo, unë në gjuj. He, shkojmë t'i garasha tjetër, rec, hinë mende, ti gjuj. Që më basë një, a ty ne, hëp ne e në babës. Grajt është. Okej. Ka. Shpar glitchi. A e po e shpar glitchi? Kim bërë? Sban me i. Vë. Sban. I kim shenë dyrt. A që shmi qenë? Mat do shme shku. Jo në matë, këta do është me ndzirë. E që është me ndzirë të? Qëta? Që është me ndzirë të? Me i qëre. Qa? E mëndë, ti po shkët të që është pia tjetër, qëta është në... Ullë që këmi djekë, qëta është... Këndoli, këndoli, U, graj mo! Ku? A snore të figura? Që shë kanë të bërë e ojë që të duje?
A pa na paske me, e paske me dhe në nëntur që o. Unë kom edhe tank, kom edhe aeroplan. A, mos shuj, mos shuj, be, por se të ashtë linë. A, se unë i largoj policinë. Të s'po me i në shpiq të ashtë. Unë i largoj policinë. Po, a? Po, dhe. A në largoj të gjyë me të unë këdaj. Të jam të pru më me në këtu një kërë mërë burë. E, se largova policinë, e? A, shu kërë dhe. Qysh me i, qysh, a për me të qërë mësë? Qysh me nëzit telefonin? Vokët. I'm going to be of service. Gjashin do. Qysh me nëzit? I'll get you out of trouble. No problem. Për ty. Qka për mu? Për ty, o fi. Edhe për ty e lesnes. Shkon këtu e vësire lesnes. Qysh me shkujtë ty? Shko të poshte, lesnes. Lesnes. Në më tjetë qanë, këpërit. Vësire dhe rimu. Hey, thank you for you. A helicopter has been dispatched to your location. More! Osa ka yu. Vin bazen, don't be the marsh beardin.